Një 41 vjeçare humbi jetën këtë të hënë në Burrel pasi shtëpia e saj u përfshi nga Zjarri. Fetie Cani, e cila ishte paralizuar, u bllokua brenda banesës që u përfshi nga flakët, të cilat u përhapën shumë shpejt. Ngjarja ndodhi në zonën pranë gjykatës së Matit. Zjarri nisi rreth orës 10 kur 41 vjeçare e paralizuar ndodhej në banesë me nënën e saj. Për shkak të flakëve dhe tymit, vetëm nëna ka arritur të largohet, ndërsa Fetie Cani humbi jetën. Në vendin e ngjarjes shkoi shërbimi zjarfikës i Matit, por shpëtimi i gruas ishte i pamundur. Dyshohet se shkaku i zjarrit mund të ketë qenë një shkëndijë elektrike.